Shokët dhe shoqe, mirë mbrëmë. Po fillojmë të edicion të jashtëzakonshëm të revistës televizive. Kushtet e përkeqësuara të motit, epidemia e gripit të rënë në mbar vendin, situata e rënë energjetike dhe temperaturat që pritet të bien shumë gradë poshtë zeros, kanë bërë që ngjatësia e tij Edi Rama dhe udhëheqësit e tjerë të lartë të partisë së pushtetit tonë popullore të mbledhin shtabin e emergjencave. Vetë udhëheqësi ynë i lavdishëm kryesoi këtë mbledhje ku morën masa dhe dolën konkluzione domethënse që do të zbatohen në ditët në vazhdim për të shmangur çdo lloj pasoje. Në përfundim shtabi i emergjencave mori këto masa. 1. Ti bëhet e qartë popullit që këto kushte vinë si pasojë e keqeverisjes së mëparshme të Shqupit, mbretit satrap Zog, pushtuesve të egër nazifashistë dhe sundimit shekullor Osman që na ka lënë në këtë gjendje. 2. Ministri Beqaj për epideminë e gripit dhe viktimat e tij të dalet sqaroj popullsinë që nëse me grip jeni të sëmurë dhe do të keni temperaturë dhe duhet të pini sa më shumë lëngje dhe ilaçe. Nëse nuk keni para për lëngje dhe ilaçe, pini ujë qezme. Nëse ujë qezmës është i ndotur, pini ujë pana si ai që pi unë sa herë që pi kafe. E nëse nuk keni as këto, atëherë vrafshi vetë. Qeveria do t'ju mbulojë një pjesë të shpenzimeve të varrimit, të cilat do t'i merrni me këste. 3. Kryetari emergjencave civile, Shemsi Prenqi, pasi deklaroi që nuk ka krip për rrugët, nuk kanë depozita krype për të përballuar situatën, nuk kanë depozita krype për të përballuar situatën. Nuk harroi të shtonte se kjo është përfaqësi të qeverisjes së keqe të John Turqive, mbretit satrap Zog dhe Shqupit. 4. Erjo Melia i doli me disa këshilla shumë të vlefshme për qytetarët e Tiranës. A. Por ashi dhe dolët jashtë, do lageni. B. Por a borë dhe bëri ftohtë, do ftojnë. C. Por a borë mos shkoni në dajtë, se marin e dajtit nuk e kemi për atë punë. Dhe D. Qimi i vogël ka blerë këpus të reja. Ftoj nesër të gjitha mediat që të vinë të apasyrojnë aktivitetin, se unë do të marë pjesë në inaugurimin e këpuzve të qimit. 5. Kreu i OSHE Ardian Çelaj deklaroi se si pasojë rreshjeve të shumta të borës, qarku i Kuksit, Dibrës së Shukriut dhe Shkodrës do të jenë pa drita. Ndërsa qarku i Korçës, i Mirditës dhe i Vlorës do të jenë edhe pa drita, edhe pa ujë. Urdhërohen të gjithë qytetarët që të paguajnë faturat dhe me kursimet të blenë qirinj. Në të kundërt do të futen në burg. 6. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri i siguroi qytetarët se hajdutët nuk janë as marangozë dhe as kasap por vjedhës. Prandaj, të ruhen që të mos vjedhen nga hajdutët se hajdutët vjedhin. Dhe kjo gjithashtu është një plagë që e trashëgojmë nga regjimet e mbarshme të John Turqive, Zogut dhe Shqupit. Në fund udhëheqësi ynë i lavdishëm pasi u përplasi në fytyrë të gjitha të metat e qeverisë John Turqive, satrapit Zog dhe Shqupit, tha ballë lartë e me zërin bumbullim se popullin tonë nuk do ta thyejn dot as këto komplote të natyrës, por ne do të qëndrojmë krenar gruzhbashkuar rreth partisë dhe udhëheqjes së saj të lavdishme. Lavdi popullit tonë trim trap e heroik. Votoj, jam socialiste çmendur për atë të motorit. Do votoj derisa të vdes dhe pa mbuk të më lini për atë parti do votoj. Dhe tani një lajm i fundit nga qyteti i bukur i Lungofares, nga qyteti i Vlorës. Prifti ortodoks i qytetit, siç duket i mësuar me gënjeshtrat e deputetit të parë të Vlorës, vendosi që të ndjek shembullin e tij duke gënjur këtë radhë Zotit. Meqë nuk ishte njëri aq budallasa të hidhej në ujrat e akullta të detit e të merrte kryqin, e lidhi atë me spango dhe tërhoqi përsëri. Ngjelet vetëm një pikpyetje. A do të jetë Zoti i vallë kaq tolerant ndaj gënjeshtrave saqë është edhe populli ynë trim trap e heroik? Këtë mbetet që ta zbulojmë. Duke uruar shëndet e jetë gjatë partisë e largjetësisë së tij, e mbyllim këtu revistën televizive. Bashk, natën e mirë.